Gabi mi vroj sani, ja mu si ja për Prishtinë, në alë tjetër, Hasan Hyseni. Intervenimi nga Faton Maloku, shfar gabimi nga broja, ja dhe reagimi Bankës e Prishtinës, e pa besueshme se qka humbë nga kjo situatë këtu. Hasan Hyseni, te përgoditje plogësht, mbetet 0-0, e shojmë në vazhdim qka do të ndodhë pas kësaj ndërprerje.